Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka ftuar të gjithë faktorët politik të së majtës në një takim të përbashkët ditën e hënë, duke bërë thirrje për bashkëpunim në mbrojtje të procesit zgjedhor dhe fitores së opozitës më 28 qershor. Thirrja e Zotit Meta vjen afër para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare që sipas kreut të LSI-s janë vendimtare dhe historike për nga rëndësia. Duke ndjerë këtë përgjegjësi të veçantë dhe historike, do t'i ftoj në një takim ditën e hënë të gjithë faktorët politik, institucional dhe historik, të rinj dhe të vjetër, të së majtës, me qëllim vendosjen e një fryme sa më të gjerë bashkëpunimi midis gjithë partive të majta e progresiste në mënyrë të veçantë në ndikim të mbrojtjes së procesit zgjedhor në 28 qershor nga çdo manipulim dhe presion i mundshëm, në krimin e një fryme të besimit të fitores në të gjithë elektoratin e majt dhe progresist. Interesi të medias lidhur me aktorët politik të së majtës, të cilëve i drejtohet kjo ftesë, kryetari i LSI-s ju përgjigj. Në radhë parë thirrja ime i drejtohet kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Rama, dhe natyrisht që thirrja ime i drejtohet edhe zotit Nano, ashtu sikur se i drejtohet edhe zotit Medani, që është i figurë shumë e rëndësishme, ndikimi i të cilve dhe kontributi të cilve do të ishte veçse pozitiv për të ecur në një drejtim të përbashkët, në krijimin e një qeverie sa më të qëndrueshme për të shëruar gjitha plagët që po lë pas qeveria e Berishës, duke nisur nga agimi i 29 qershorit. Për numrin 1 Televizie Socialiste për Integrim, bashkëpunimi brenda së majtës është një mundësi për t'i garantuar opozitës një fitore me 28 qershor. Ftesa për bashkëpunim vjen pas disa deklaratave radhazit të Metës se partia e tij do të bashkëpunojë vetëm me Selin Roz për të formuar qeverinë e re të pas 28 qershorit.